këtë eurove që merë nga bashkimi evropian, por duhet të jenë vlerat evropiane, duhet të jetë shteti ligjor, demokracia, ato të cilat ty të cilat janë synimi yt që ti të bësh pjesë e kësaj familje të madhe. Dhe prandaj është vështirë momentalisht që të flitet për data apo për vite. Një gjë është e qartë që në Kosovë ne kemi qytetarët ku ideja e bashkimit evropian është më prezente dhe ka përkrahjen më të madhe jo vetëm në rajon, por në të gjitha shtetet anëtare të BE-s. Prandaj një ekosistem ndoshta më së largu dhe më së shumti probleme në këtë proces, por jemi më optimistët dhe më vlerësuesit për bashkimin. Momentalisht jemi më së largu, është shumë e vërtet, por kjo nuk do të thotë që ne nuk kemi shans që ti arrim të tjerët dhe ndoshta edhe ti parakalojmë, sepse ka ndodhur me 14 shkurt diçka që në vendet e tjera të Ballkanit ende nuk ka ndodhur. Dhur qytetari me votën e tij ka vendosur për një rrugë tjetër. Ka vendosur që Kosova të jetë një shtet i sundimit të ligjit dhe ky është hapi i parë dhe më i rëndësishmi ndoshta për t'i kaluar, për t'i kapërcyer të tjerët. Unë jam shumë optimiste. Mirë, ka ndodhur edhe në Maqedoni kishim ndrim pushtetësh dhe me shumë përkrarje edhe të Bashkimit Evropian, por kemi zgënimin e kryeministrit Zaev, të cilit u premtua data dhe nuk është se u përfill. Pra, pse ju po vlerësoni se vlera më e madhe që ka ndodhur është 14 shkurt? Unë mendoj që në Maqedoni ka ndodhur fatkeqësia dy herë. E para që u bllokua një kohë shumë të gjatë për shkak të kontestit që kishin rreth emrit me Greqinë dhe pasi e zgjidhën këtë çështje Bullgaria doli përsëri. Unë uroj që Maqedonia e Veriut ta gjejë një zgjidhje me Bullgarinë dhe të dalin nga ky rreth vicioz në cilin kanë hyrë me qëllim që Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria të marrin sa më shpejt mundësinë që të bëjnë hapin tjetër, por llogaritur afat gjatë, jo vetëm për të arritur deri tek caku tjetër, por që sot dhe deri në antarësimin e plot në BE-s, unë mendoj që Ballkani duhet të japë një mesazh tjetër BE-s. Duhet të japë mesazhin që e asaj që jemi në të vërtetë, jemi një rajon i cili është pjesë e BE-s, kemi edhe çfarë t'i japim, jo vetëm çfarë t'i marrim BE-s, nuk po flas për të tjera, po vetëm po të përmendim moshën mesatare, sidomos në Kosovë, atëherë jemi perspektiva dhe jo e kaluara e BE-s. Dhe a kishte diskutime edhe për vizat, nuk kishte përkraje as për procesin liberalizimit të vizave, as këtë as në takimet e tjera të nivelit të lartë ku ishit prezent? Çështja e liberalizimit vizave është shtruar dhe ka një unitet mes shteteve anëtare të BE-s me shumë pak përjashtime që Kosova më në fund, jo vetëm që i ka përmbushur, por i ka stërmbushur ato kriteret të cilat duhen përmbushur për të marë liberalizimin e vizave. Fatkeqësisht deri tani një gjë e tillë nuk ka ndodhur, janë vendime individuale të shteteve anëtare, të një numri shumë të vogël të shteteve anëtare. Ne duhet bëjmë atë çfarë ne mund të bëjmë. Ne duhet bëjmë çmos që të bindim skeptikët që ne kemi bërë progres të dukshëm, jo vetëm në plotësimin e kritereve të parapara, por edhe në sundimin e ligjit, edhe të përpiqemi të bindim që më në fund të jepet miratimi. Ne do të lusim shtetet anëtare që më në fund të gjendet një moment ku të vihet në votim, me qëllim që të shohim se ku jemi dhe cilat shtete i kemi ende skeptike, por kjo është një çështje që për shkak të zgjedhjeve në vende të ndryshme, Gjermania sapo ka kryer zgjedhjet e veta, Franca ka zgjedhjet e veta në pranverën e vitit të ardhshëm. Prandaj unë do dëshiroja shumë, por unë nuk besoj që para zgjedhjeve në Francë të vihet në votim çështja e liberalizimit të vizave në Kosovë, për Kosovën në kuadër të mekanizmave evropiane. Që i bie paku edhe 6 muaj ose edhe më tepër, as nuk do të vijë në rendite. Unë nuk dua mund të kemi surprizë edhe mund ta kemi shumë herët votimin, gjë që ne ngulim këmbë që të bëhet shumë herët, por nuk do të më habiste fakti nëse deri në pranverën e vitit të ardhshëm nuk e kemi një votim të tillë. Dhe deri pra është vetëm çështje e brendshme apo kemi edhe detyra shtëpie ne që duhet përmbush? Unë mendoj që janë të dyat. Unë mendoj që është çështje e brendshme, çështje e politikave të brendshme dhe e konstelacioneve të ndryshme në vendet që janë ende skeptike, por në të njëjtën kohë ne kemi mjaft hapësirë për t'i bindur që detyrat tona të brendshme, pra
Në radhë të parë, çështjen e sundimit të ligjit e kemi shtyrë përpara deri në një fazë e cila duket bindëse edhe për ata. Për shembull, po të marrim një shtet skeptik si Franca, gjatë muajve të kaluar kemi pasur kontakte të shpeshta me ta dhe një delegacion i Ministrisë së Punëve të Brendshme ka ardhur në Kosovë që çoh nga afër se deri ku jemi me atë çfarë ata mendojnë që ende nuk e kemi plotësuar. Gjë tjetër nuk mund të bëjmë, ne me zor nuk mund ta detyrojmë as Francën dhe as shtetet e tjera që të votojnë për liberalizim të vizave.